Grupi OTP Bank ka përfunduar zyrtarisht procedurën e blerjes së Alpha Bank Albania, ndërsa bashkimi i tyre pritet të finalizohet në vjeshtën e këtij viti. Ky transaksion forcon më shumë pozitat e OTP-s në Shqipëri, e cila mbetet e hapur edhe për blerje të tjera, ndërsa synimi i saj është që të jetë lider kudo që ndodhet. Jemi prezent në 11 vende, kemi 16 milion klient dhe mbi 37.000 të punësuar. Objektivi është që të jemi një bank lider kudo që të jemi të pranishëm. Në lidhje me Shqipërinë, ambicia është që të shkojmë edhe më tej në kredidhënie. Dëshirojmë që të jemi pjesë aktive në shoqërinë financiare të Shqipërisë. Ndërsa drejtori i OTP Albania, Bledar Shella, tha se pas kësaj blerjeje, ata do të shërbejnë rreth 300.000 klientëve në Shqipëri. Pesha jone tregut në aktive do të jetë mbi 11%, duke qenë banka e 5 më e madhe në treg. Për sa i përket kredidhënies, ne do të arrim 16.5%, duke qenë banka e dytë ose e tretë më e madhe në treg. Përveç zgjerimit të portofolit të kredidhënies për sektorë të ndryshëm të ekonomisë si turizmi, infrastruktura, energjia apo bujqësia, fokus i veçantë do t'i jepet edhe digitalizimit. Përveç pagesave që tashmë është kthehet si një standard nëpërmjet platformave elektronike, por edhe kredidhënia nëpërmjet platforma elektronike, sidomos kredit konsumatore, por edhe kredit për shtëpi. Sa i takon situatës aktuale dhe rreziku që vjen nga lufta, Shella shprehet se OTP do të jetë vigjilente dhe në mbështetje të klientëve të saj që do të kenë vështirësi në kthimin e kredive. Nëse ne do shohim klientë që kanë vështirësi për shkak të situatës, patjetër që ne do të gjendemi pranë. Ne kemi treguar edhe gjatë kohës së pandemisë kur ne bëm një ristrukturim të ndjeshëm të portofolit të kredisë. OTP Albania ka rritur ndjeshëm peshën në kreditim të bizneseve dhe individve, nga 9% që ishte në fund të 2018-ës në 11.5% aktualisht. OTP prej 3 vitesh është shpallur banka më e mirë në Shqipëri nga revista prestigjioze Euromoney, vlerësim që e ka siguruar edhe për këtë vit.